Policia e Tiranës dhe komisariatit numër 4 i rikthehet aksionit të harruar për grumbullimin e armëve. Vetëm në pak orë, pasi banorëve të Bathores dhe Kamzës u bë thirrje të dorëzojnë armët, pas të dhënave të sigurta, u arrit të dorëzoheshin 10 Kalashnikov, 19 pushk model 56, një numër granatash dhe 6000 fisheke krëra. Gjithçka është iniciuar nga uniformat blu, këto ditë kur ata kanë kaluar në gatishmëri numër 2 për shkak të ngjarjeve në Tropoj dhe të deklaratave të ministrit Poçi për rikthim të rëmujave si ajo 14 shtatorit të kaluar. Për këto operacion të suksesshëm, shefi komisariatit numër 4 të policisë të Tiranës, Muhamet Dyrmishi, shprehet. Vetë pamjet e këtueshme tregojnë për një operacion të suksesshëm të policisë së Kamzës në bashkëpunim me komisariatin numër 4. Kjo nuk është një operacion në fjali i spontan, për është një operacion i organizuar në bazë të një plani të mëparshëm, të grumbulluar në bazë të informacionit që ka grumbulluar policia, nga qeveria kriminale dhe qeverisë. Dhe vetë rezultatit tregojnë fjalë që u arrit një sukses i madh në këtë operacion. Por qëllimi është me fjalë që të grumbullojmë sa më shumë armë, të cilat vetëm që janë problem për shqetësime që krijojnë në zonë, krijojnë një situatë anë psikologjike, një situatë terrori për zonën e Kamzës, por edhe të kthejmë atë sigurinë dhe qetësinë fjalë tek njerëzit në këtë zonë. Do të thotë edhe një fakt tjetër që edhe nga ana e banorëve fjalë që u kontrolluan nuk pati ndonjë reagim edhe aksioni u bën në mënyrë perfekte pas një lloj incidenti. Sipas burimeve nga Ministria e Rendit, mësohet se aksionet të tilla do të zhvillohen edhe në zona të tjera të nxehta të kryeqytetit. Të gjitha këto me një synim të vetëm, të ulet në maksimum mundësia e veprimeve të dhunshme dhe parandalimi 14 shtatorëve të rinj.